Lidhja demokratike në Ferizaj ka kritikuar qeverisjen Aliu pas publikimit raportit të auditorit. Kryetari LDK-s Visar Azemi përmes një konference për media sot ka treguar se janë bërë një mal me veprime jo korrekte nga qeverisja lokale. Disa ditë më herët është publikuar edhe raporti auditit për pasqyrat financiare të vjetore të komunës së Ferizajit për vitin 2022. Çka kemi vrejë dhe çka kemi parë në atë raport janë pikërisht disa gjetura shqetësuese për shkak se kanë qenë edhe përsëritura. Shumica shkeljeve që janë gjetur nga auditori, pra janë shkelje të cilat janë përsëritur dhe janë të gjetura edhe të vitit para prak. Këto shkelje të përsëritura janë ose dokumentimi pa aftësisë së qeverisës lokale, ose bëhet fjalë për shkelje të qëllimshme, të kundërlinshme, të cilat bëhen për të favorizuar grupe të ndryshme të interesit. Gjithmonë si pas gjetjeve të auditorit edhe për këtë vitin para prak, Komuna Ferizajt ka bërë prezentim jo të sakt të logarive të arktushme në pasqyrat vjetore financiare. Gjithashtu janë specifikuar se pushteti komunal vitin e kaluar ka bërë klasifikim jo adekuat të shpenzimeve, duke identifikuar kështu 21 raste kur komuna ka ekzekutuar pagesa në kategori jo adekuate që kapin vlerën e mbi 1.269.000 eurove. Komuna po ashtu nuk ka bërë regjistrimin e pasurive dhe prezantimin e tyre të plot në pasqyrat vjetore financiare, pra edhe një shkelje tjetër. Si pas Azemit, janë paguar projekte ende pa përfunduar, teksa ka theksuar se të njëjtat vëritje nga ky raport janë përmendur edhe para 2 vitesh. Tutje në raport është teksu se janë bën njësër pagesash për pun të pa përfunduara, pra akoma pa përfunduar projektet janë kryer pagesat totale. Në këtë rast, kemë bëjmë një kontrat për asfaltim dhe zgjerim të rrugës në vlerën mbi 50.000 euro. Një rast tjetër lidhet me ndërtimin e infrastrukturës në zonën turistike, një kontrat mbi 15.000 euro, dhe një rast tjetër i evidentuar është një vlerë 26.000 euro për furnizim dhe montim të pajisjeve në 3 shkolla. Gjetje e tjera flasin për kontraktim të operatorve ekonomik pa i përmbushur kriteret, duke dëmtuar kështu buxhetin e komunës, dhe duke krijuar një ambient jo favorizues për operatorët e tjerë ekonomik. Janë evidentuar po ashtu zyrtar jashtë listës së paga. Një gjë tjetër që është sigurisht e rëndësishme me u cekër, se thesari ka bërë pagesa gjyqësore, të vendimit gjyqësore përmbarimore, që kishte ekzekutuar nga buxheti i komunës në vlerë mbi 5 milion euro, ku afër 600.000 euro janë mjetet të cilat kanë shkuar vetëm për tarifa përmbarimore apo interes të cilat janë arkëtuar nga logarit komunale. Çka është më shqetësuese, duhet ta cekim se një shumicë e madhe këtyre vërejtjeve të cilat janë dhënë nga auditori kishin qenë edhe vërejtjet e vitit 2021, dhe nga 23 vërejtje të cilat, apo rekomandimet të cilat i ka dhënë auditori, vetëm 8 janë përmbushur, pra më shumë se gjysma nuk janë përmbushur fare nga pushteti aktual. Nga Komuna e Ferizajt u tha se një ditë tjetër do të sharohen rreth këtij raporte.